Përshëndetje. Si je, si po të duket konferenca e sotme? Po duke jemi shumë të kënaqur për festimin e festës 28 nëntorit, për ngritjen e flamurit. O zot qofshin vite të bekuara për gjithë Shqipërinë. Shumë faleminderit, është kënaqësi për ne t'ju kemi këtu. Dhe zonjës, si po duket konferenca sot? Përshëndetje. Konferenca duket shumë bukur, u kënaqem, ishte kënaqësi e madhe për ne, që festojmë festën e çlirimit të flamurit, ngritjen e flamurit në Vlorë. Shumë faleminderit, kënaqësi është e jona. Dhe këtu kemi zonjën e cila gjithmonë është prezente me ne. Si po të duket konferenca e sotme? Përshëndetje. Konferenca e sotme po më duket shumë e bukur. Dhe po kënaqemi dhe ju falenderojmë shumë nga zemra për ftesën që na keni bërë për herë që ne t'jemi të shoqatës në Xhatë. T'jemi pjesëmarrës, t'jemi në pjesëmarrjen e shoqatës në Xhatë. Kënaqësia është e jona, të kemi gjithmonë zonja që na mbështesin në këtë rrugëtim tonën. Faleminderit. Dhe ju falenderojmë nga zemra shumë. Faleminderit juve. Përshëndetje, si po të duket konferenca e sotme? Përshëndetje, konferenca e sotme më duket shumë e bukur, shumë e mirë, e organizuar në mënyrë edhe për festat tona, por ne gjithmonë jemi kënaqur me këtë shoqatë, sidomos me kryetarin e shoqatës, na ka respektuar shumë dhe ne jemi pro ju. Në çdo festë që keni ju, vim gjithmonë, gratë tona. Përshëndesim dhe gratë që janë andej, edhe nënat, i mbështesim nënat për këtë gjë që ato kanë. Shumë faleminderit, shumë faleminderit.